A është e vërtetë që ka me u bo Kijameti, se s'po ju besoj krejtve, veç Zoti nalt e din ma mirë. Vetëm Allahu i Lartësuar e din se kur bohet Kijameti. Askush përveç të Madhit Zot nuk e di. Kijameti do të ndodhë, por se kur, atë vetëm Allahu i Lartësuar e di. Asnjëherë mos u beso atyre që thonë do të ndodhë në këtë vit, apo do të ndodhë mbas Kaq kohësh. Ai që e di të fshehtën është vetëm Zoti i gjithësisë. Thuaj, nuk e din askush në qiell dhe në tokë të fshehtën përveç Allahut të Lartësuar. Pra kështu na tregon Zoti i gjithësisë në Kur'an. Kiametin askush nuk e di, por ne e dimë që të gjithë do të ndërrojmë jetë, të gjithë do të dalim para Zotit të gjithësisë. Prandaj, Le të veprojmë vepra të mira, le të falim namaz, le t'i bindemi të Madhit Zot, le t'i respektojmë prindërit, t'i ruajmë lidhjet farefisnore, pra, le të jemi njerëz të mirë.